Gjykata e shkallës së parë të rrethit gjyqësor Berat ka caktuar sot masën arrest me burg për 42 vjeçarin Admir Duro, i cili akuzohet për disa vepra penale. Kështu, Duro akuzohet për heqje të paligjshme të lirisë, dhunë në familje, kundërshtim me dhunë i punonjësve të policisë dhe prishje të rendit dhe qetësisë publike. Pak ditë më parë, një 42 vjeçar banues në lagjen 30 vjetori në Berat mbajti peng djalin e tij dhe kundërshtoi me dhunë punonjësit e policisë. Gjykata e rrethit të Beratit vendosi të quajë të ligjshëm arrestimin e Admir Duro dhe vendosi ndaj tij masën e arrestit me burg. Në emër të organit të akuzës, gjykatës u kërkua cilësim si të ligjshëm të arrestimit të 42 vjeçarit dhe caktimin e masës së sigurisë arrest me burg, ndonse palambrojse kërkoi cilësimin e arrestimit si të paligjshëm dhe caktimin e një mase më të lehtë sigurie për shkak të gjendjes së tij të rëndë të shëndetit mendor, pasi nuk ishte prova të mjaftueshme për t'u paraqitur në gjykatë që dëshmojnë problemet e tij mendore. 42 vjeçari akuzohet për veprat penale heqje e paligjshme e lirisë, dhuna në familje, kundërshtimi me dhunë i punonjësit të policisë dhe prishje e rendit dhe qetësisë publike.